Ka parë jo problem, olc. Ja, e shef që intriganti. Jo, shok, po nuk jena në WhatsApp. Po. Të ka parë s'bën punë leku. Bon pun leku, po bon leku antikapari. Se bëj shaka. Bon pun antikapari. E, po i palë syze kështu 44. Nëse ke pak respekt për mu, edhe për 44-ën timin dhe fatin bashkë, mos e përmend, mo le të bëj burgun, se... E di vetëm se njoh para teje. Po e di, po unë po ta them nga ana ime, ti, a e po për këtë gjë? A ma kërko ti këtë gjë? Bo be... Po vlla, ma kërko ti? Po, unë po ta kërkoj. Si po diskuto më, u mbyll kapitulli. Kash. Por u mbyll, mbyllë, iku kjo temë. Okej, po mos e përmend më. Po. Ore iku kjo temë, po të them. Çka bën e gjë? Jetë familjar bën, çka bën. Tash unë kam ble një dy, kam ble një kështu katër palë syze, o vlla, Cartier. Është four season për katër sezone po më kanë shkue 5000 euro katër palë syze, o vlla. Ato 44 desha mi provu herë. Ja ku i kam të t'i sjell. Po e dita se i ke. A t'i sjell? Po, të i bëjmë reklam. Qa ngjyre do? Për këtu e kam telefonin tjetër. Në ngjyrë. Edhe ti pastaj fol me këta shokët e tu vlla, që më shajnë mua, kupto thuj. Kam fol me Arkimedin do i lëm këto muhabete thuj. Leni serojni vet. Se ke edhe këta që shajnë, a kupto? A kupto se si kam ra ku i qaf, isha ty net punë teme është kur dole. Fol ajo, fol ky. Po çaj u Ka bën? fol Gjorë, shok, edhe ai ka thonë thuj të marrin telefon, flasim si burra. Po pse me fol me te? Isha dhe unë live. Arsye pse me fol? Edhe i thash Kozakut, Po unë i pse thash tash i bie Kozakut. që ajo të hyj për të fortë te ky? Po jo Sa për shu i të bie? fortë, shok, se nuk ka nevojë mu bo njëri i fort, A kupton? tjetri të flet që gjasme, ja, këto që të thash unë këtu, unë besoj këto ka dash me thonë. Po s'ka Që i gjasme, ka i fare lidh me ma kërku ti e bëj, po jo tjetri, jo dak. Po mirë më për o vlla, për një njeri për të mirë futet. Për të keq është puna kush futet është gabim, po. Jo, jo. Për të mirë s'është nuk e gabim, di o se vlla. Kam fol privat me te, o shok, tha, kur e ke ditë, tha që jam unë në burg do aty një mu, tha, jetë hynë punë të mia, më tha. Fjala tit. Një minut, e kam me mesazhe, ti çoj me dokumenta. A kupto? Edhe nga kjo ditë, më kleane, tash ti ty për të fort, për të fort. O vlla, për të fort nuk hy. Për të sqaruar muhabet sqaron, se shoku të thot telefon. Unë nuk po shoh e marr dikë që është i bë dom i them o shok. Mos rritu bë dom, qofse kena i punë, prit edhe se do dali, sqarohu. Po tani për momentin është në burg tjetri, mos i bë dom. Lere Se ha. dalin me bë dëm. Ha? Kur dalin, Po qa po the pra, kur dali, po vlla, a bëjeni vëllezër, a vriteni është puna juaj, o shok, se ndërhy dot njëri në mesin e juaj, se jeni shok që kalamaj. Mesin po, tim, edhe do të tatin, thon për atëherë. mesin tim, edhe tatin, Po, ti e po. di që s'ka forcë me ju as baba Jo, jot as jo. baba im. O, Se je ne duke kena të marrëdhënie fol shoqërore bashkë. Për 44, të fol për Aronin, o shok. Sa i, për ato, jam të fol, jo për jeti gabus, jam të fol për 44-ën. Se ti për shembull flet me Aronin e hin live, edhe aty, edhe ai u fut. Po tash ju Aronin. A kupton, kështu Çka që ka bëri. bo Aroni? Aroni vlla gjithë del aty live thotë ka rraf ai, ka rraf ky tash im dënu për të fort. Po e shef pra se ke bo gabim se i ke prek TikTokun, edhe dalin, tani ti i jep vetë hapësirë njerëzve. Jo, kjo pa dal. Po të ke gabim ti, mos i jep hapësirë Po, kjo, njerëzve. po, ti po, një po qoj për minutë, TikTokun, ka dal, ka fol, normal pa që- dal kjo. O vlla, prandaj dola se foli ai, i pari. Qa folje? Jo, kishe ke fol ti më përpara. Jo, s'ka Se edhe- fol ço për ato. Edhe Ka ajo pas doca, se këtu ka, ti i ke thonë, ti, o, zo. ti i zgjut, o shok. Po mos i jep hapësirë tjetri, se po i Jo, dhe jo. hapësirë tjetri, do futet tjetri në autostradë. Jo, jo, si kam thonë hapësirë fare. Ky o fut ndryshe. Ky kur kisha unë që thash fola, unë isha aty fol veç për gjyshin. A kupto? Po, për gjyshin biliarder. Po mirë ka punë të veta, kaq. Po. Unë isha aty fol veç për atë, kjo aq. Pastaj hyni ky për atë vlla. Erdhi Kozaku në lagje. Po, pra, ke thonë, ke Për telefon, jo se kam për jo, pa u dal këto. Jo, ky ka Ah, hyrë veç po. për atë muhabet. Se di, se di. E ke Kozakun gjallë dëshmitar. Gjëra private si di, po unë po Po, them pra, për këtë që do, kur po, tha, fol, kur i tha, do me përmend fol, gjithë tha, ty. TikTokun, prekin njerëzit. Ti s'ke punë me gjithë TikTokun, valla, ke hallet e Jo, tua. s'kam punën. Ti ke hallet e tua, ke jetën Kaq. tate. Unë s'besoj Ai se Aroni ke mori probleme me mua me tiktokerët, telefon valla. privat të A Kozakut, ke tha, ndonjë probleme me tiktokerët, ti s'ke. Unë jo. Edhe më tha, Aroni vlla hynin telefon të Kozakut, se kishte kërku numrin tem dhe unë nuk desha me ia dhon njeriu. Edhe më mori, më tha, alo, thash, ha, çka ka, thash. Tha, po ti tha kur e di tha që ajo të më nimu mu për me dal prej burgut. Kaq. Tash po ku e di unë tash sa ka të ndihmoj ty ai? Po pse ke dalë ti ke fol? Ti ja kishe çu kozakun? O vlla ha, ai që muhabeti, Po, shif se kështu kështu po, atë drejt. Sami nuk ka ndihmu vetëm Aroni, ka ndihmu gjithë shqiptarët. A Është kupton? janë në fakte gjona, ta kupton. Nuk ka këtu, ka ndihmu dhe këta që thëjnë që dalin e shajnë sot, i ka ndihmu të gjithë, është. Krejt, Aronit, Aronit, krejt. racën. Po pse s'ke pse me i shaj tani njerëzit? Rri është. A sa vjeç je? bu? Kërë ka i bëj 40. Po, e, po nuk je më 20 vjeç, është shok. Mos i bën fshas 41 pa i fut në gryk pushkës tanë. Po rri është shok se si je më 20 vjeç, rri valla, maj pozicionin tat. Ika se, po ike se po më presi çunat laco. Ik tani. Se u Tash ka marru filmin. u kry filmi, hajde.